A dhe u puth këmbët e nënës dhe ka diçka për të thënë. A dhe Gjaravina ka publikuar një video emocionuese në Instagramin e ti. Ish konkurenti u shfaq nga plazhi teksa masazhonte këmbët e nënës së tij dhe më pas ia puth. Ai ka shkruar poshtë atyre këmbëve është parajsa, gjithashtu uroi që Zoti t'i bekojë të gjitha nënat. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Adeu vazhdimisht tregon publikisht se i lidhur është me të jëmën, e cila më herët kishte probleme shëndetësore pasi vuante nga kanceri. Thank you.